Organizația HELP Kosova putargia konkursiva shu aplicirri pe grantjengu anonesave komune. Organizația HELP Kosova organizinela informi paske beshipja e dizunencar panglo puter do konkursi kovasiano ramje projektesko stabiliun ajutipe socioekonomijako anoratu regiono Balkani 2000-2020. Hakovash aplikipe silen osa dizune kotaro komune Sarfush Kosova Obilić, Prizren, taj Gračanica. Ne një projekt që përkrohi mikrobizneset në Republikën e Kosovës, financohemi nga Ministria e Punëve të Jashtme Gjermane, edhe nga Komunat Partnere. Këtë vit në projekt e kemi të përfshirë Komunën e Prizrenit, Fush Kosovës, Obilićit dhe Gračanicës, dhe prej sot na veç kemi me fillu me seancën informuese. Prej javës tjetër bëhet shpërndarja e materialit informues në këto komunat caktume. O informim pas ke sesi e ka shërden të adikergjon ani Fush Kosovaki i komuna pe bishu 5 februari 2019 bërshea e tani pea sala e Fush Kosovaki i komunaki pe ora 10:00. Pe bishu 7 februari 2019 bërshesto beshipe ka adikergjoli një anu Obilić tani pe sala e Obilićeske komunaki pe ora 10:00. Pe bëshëftato februari, obeshipe ka dikergol ine ano prizërën tani pe loli sala pe ora deshujek. Pe bëshëftato februari, o informi pasko beshipe ka dikergol ine ani Gračanica, tani pe Gračanica ki komuna pe ora deshujek. Në këto seanca informuese, inkurajoj qytetarët të marrin pjesë, të mund të, ata mund të informohen në lidhje me këto seanca informuese në faqen tonë të website-it, në faqen tonë në mediat sociale, mund të informohen në komunat e tyre respektive, për nga ata vinë, po ashtu mund të informohen edhe me organizatat jo qeveritare lokale në që i kanë në bazë në komunitet. O informi paske sesje, dedikime vashoroma shkalijet Egipçania e organizacija HELP ka dikerel për 7 marti 2019, ani Fush Kosova në tani pe Centro Vashledeipe të Integripe, Fidan Lahu, pe ora 10:00. Taj pe 7 marti 2019 ka dikergol informi pasko Beshipeano Prizren, tani pe Komuna Prizren, Loli Sala, pe ora 10:00. I kurajoj shumë edhe komunitetin Roma Shkali dhe gjithas në këto komuna respektive që përmenda Prizren, Fush Kosovë, Obilić, Gračanica, të aplikojmë me qenë se do t'ju apim, do t'kryojmë mundësi më të mëdha për fitimin e grantit në këtë rund të përzgjedhjes. Me qenë se duhet rritur numri i ndërmarrësve nga këtë komunitet. Forme vash aplikipe lelon anu informim paske sesjet hano leparne komune numa i shajte lelon in janë web qam e organizacijaki HELP viz Kosovo tavd org. Numaj paluno vakti vash DIP aplikacijaku vasho grandi si bishu njato marti, a kale besheste. Aplikacija palo so pergjola, bichalgjola e postani, adresa HELP Kosova, gendo bishutrin, postako gendo 10.000, Prishtina, Kosovaki Republika. Grantet janë në shumë për edhim njerëve, 50% është bashkëfinansimi nga anë e klientëve. Fusha, kryesisht, kemi në prodhim të vogël, në bujtësi, në shërbime dhe zanate, kështu që inkurajoj që të qytetarë të interesum të vinë të informohen në seancën informuese, e pastaj të përcojnë aplikacionin dhe të kemë shumë të qartë idejnë se qëfar biznesi dojnë qëllojnë, nëse është biznesi li, nëse është ekzistus, atëre e sëpjubojnë idejnë e zgjerimit biznesit. Leparno projekta Gjutingjola, Kotaro Germania Koraipe, taj komune kolasito nano partneria akale konkursesko.